Ofendime dhe prekin familjen, nder dhe në gjana tjera. Edhe ti njifesh ato gjana. Edhe a ja ke fillu edhe mu njoft mi u fut femra ke krevati pa lejen e tyre. Edhe për atë gjë ja ke fillu mu njoft. Po. Dhe zgjedh çfarë shikon kur i ka përpara, futet nëpër tualete, është i dhunshëm. Hapësira personale nuk është provokim. Jepi, jepi, ça tjetër e Krist? Numëroj. Të gjitha i ke. Ça nuk ke ti? Ku është dhuna? Dhuna ti apo unë? Te gimbu atje te dera. Ti apo unë? Ah, ah. Unë ta kam thanë herë ta bu nga kjo shpi ti veç me zar zi të dalësh. Për dhunën, për interesa private. Veç me zar zi të dalësh nga kjo shpi. Se unë nuk, nuk merrna me të qit ty, unë merrna me ta kallzu venin. Venin munohna me ta kallzu, po nga kjo shpi të dalësh me zar zi. Ju mos ju vjen keq, ju është fik loja, kësaj po i merret dashuri, a dashnori që a keti, Kupton? Jo, dashnora ki ti. Edhe hikoj. Dashnora ki ti. Po dashnori, ki ti dashnora. Dashnori thrisni ju përmend dashnore. Unë s'përmendi dashnore, as të dashur. Thrisni, dashnore. Jo, po dashnori thrisni. Jo. Vjen keq. Tash po ti dy gjëra i ke vjen keq. Mos kesh përballë në nivelin që ti ke. Vjen keq, vjen keq. Atë ke përmend ti. Ta ka marrë ajo. Atë ke përmend ti. Livja e re. Nuk është, Imagjino, Livja që nuk është tu, po bëhet super, super emër këtu. Person, nuk është prona ime, mund ta marrë kush do, në qoftë se mundën me marrë, le ta marrë. Ja, mos i shko pra atje, të ju lutë, të ju bajë, të ju kthy për vota për gjana. Është person me cilin.